Përshëndetje të ndëruar shikues, kjo është magazina informative 21 Live News, filloj me një përmbledhje informacionesh. Presidenti Hashim Thaçi ka pranuar letrat kredenciale nga ambasadori i ri italian në Kosovë, Piero Cristoforo Sardi. Presidenti Thaçi e njoftoi ambasadorin Sardi për të arriturat e Kosovës dhe theksoi se institucionet e Kosovës po punojnë për të përmbushur obligimet ndërkombëtare për fshinjësi të mirë dhe për bashkëpunim rajonal. Ambasadori Sardi tha se Italia do të vazhdoj të mbështesë Kosovën në rrugën e saj euroatlantike. Pasrisë Ediu është mbruar ushtrues detyre i drejtorit në klinikën e kardiologjisë në ÇKUK, kurse Agim Kryeziu, ushtrues detyre i drejtorit në spitalin e Gjilanit. Lajmin e ka konfirmuar zyra e drejtorit të shërbimit spitalor Klinik Universitar të Kosovës Cur Gjocaj. Emrimet e reja erdhën pas shkarkimeve për shkak të procedurave hetimore në rastin Stenda. Ndërkohë edhe 5 shefa të repartëve në klinikën e kardiologjisë kanë dhënë dorëheqje pas përfshirjes së tyre në akt akuzën për Stenda. Nën kujdesin e kryetarit të Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli dhe Forumit për Transparencë Parlamentare, më 21 dhe 22 korrik organizohet aktiviteti tradicional Bashkat Vetarët në Kuvend. Të gjithë bashkat vetarët të cilët dëshirojnë të vizitojnë Kuvendin e Kosovës dhe të takohen me deputet janë të mirë pritur dhe ftohen të bashkohen këti aktiviteti, thuhet në njoftim të Kuvendit. Viti 2015 ishte viti mirë për rrushin dhe verën në Kosovë krahasuar me vitet paraprake, sipas statistikave që kanë nxjerrë Ministria e Bujqësisë dhe Shoqata e Vertarëve, gjatë vitit 2015 janë eksportuar rreth 8.3 milion litra verë në vendet e rajonit dhe ato të Bashkimit Evropian. Në kohën kur bota po përballet me sulme të parreshtura terroriste, as Kosova nuk mund të jetë imune. Ministri i Brendshëm Skender Hyseni ka shfaqur shqetësimin për numrin e kosovarëve që sot luftojnë në Siri e Irak dhe për numrin e atyre që po indoktrinohen në frymën terroriste. Hyseni sot u përball me një varg pyetjesh të anëtarëve të Komisionit Parlamentar për Punë të Brendshme dhe Siguri. Ndonë se së fundmi asnjë qytetar i Kosovës nuk i është bashkuar luftrave të huaja, megjithatë, aktiv në luftrat në Siri dhe Irak tani për tani janë 70 luftëtar. Përveç luftëtarve atje gjenden edhe 38 gra dhe 27 fëmi. Këto shifra i publikoi Ministri Punëve të Brendshme Skënder Hyseni gjatë raportimit para anëtarëve të Komisionit për Punë të Brendshme, Siguri dhe Mbikëqyrjen e FSK-s. Tha se gjendja sigurisë është nën kontroll, për aca është e mundshme. Në Siri dhe Irak janë 70 luftëtar aktiv nga Kosova. Fatkesisht janë po ashtu edhe 38 individ të gjimisë femërore dhe 27 fëmijë në zonën e konfliktit. Janë 57 shtetas të Republikës të Kosovës, të cilët janë shpallur, janë deklaruar të vdekur. Nga viti 2013 janë arrestuar gjithsej 102 persona dhe në mesin e këtyre ndaj 70 të tillëve janë ngrit akt akuza, ndërkohë që deri më tani janë dënuar 34. Por shqetësim sipas ministrit të Brendshëm Hyseni përbën për hapja ideve radikale në përburgjet e Kosovës ku po i vuajnë dënime të akuzuarit për terrorizëm. Është problem kjo çështje e radikalizimit në burg. Kjo është arsyeja pse ne kemi filluar tashmë të mendojmë dhe të bëjmë plane shumë serioze si të çasim radikalizimit në burg. E përmena qëllimisht që ta jap alarmin që është problem me cilin mund të përballë. Tashmë i kemi rreth 40 të dënuar që do të vuajnë burgun në burgjet të Kosovës dhe ne duhet të sigurohemi që ata njerëz të reintegrohen në shoqërinë e Kosovës shëndetshme, jo të radikalizohen më tej, ose edhe më keq, të bëjnë edhe shokë. Interesimi për të bërë pyetje anëtarëve të Komisionit për Punë të Brendshme për çështje të ndryshme të sigurisë ishte tejet i madh. A jeni duke ndërmarrë diçka konkret për kthimin e grave dhe fëmijëve nga ato zona? Nëse jo, na është atë grave të paktën për fëmijët, me që ata janë të pavetëdijshëm se gjenden atje. Ne bëjmë përpjekje të vazhdueshme që t'i kthejmë gjithë, jo vetëm fëmijët. Mirëpo, në masën më të madhe përpjekje pa suksesshme. Është dëbuar zyrtarët
lëvizjes vetëndosje nga Republika e Shqipërisë dhe asnjëherë as nuk është dëbuar, nuk e di që do të ketë që ka ndonjë vendim për dëbim as te Marko Gjuricit, i cili asnjëherë s'e pyet qeverinë e Kosovës as Ministrinë e Punëve të Brendshme, as te zyrtarëve të tjerë. Sa i përket ndalimit hyrjes së aktivistëve të vendosjes, unë kam kërkuar sqarime nga policia, kam kërkuar raport pasi që ka ndohë, dhe më është thonë, po citoj, që çdo gjë është bërë në pajtim rigoroz me ligjin dhe në koordinim të ngushtë me prokurorin. Ministri i Punëve të Brendshme Skënder Hyseni po ashtu e quajti shqetësuese gjendjen e sigurisë në komunikacion, duke thënë se duhen ndryshime në legjislacion në mënyrë që të reduktohen aksidentet e shumta që shumica po përfundojnë me fatalitet. Kryeministri Isa Mustafa thotë se Kosova nuk e humb asnjë metër katror nga demarkacioni i kufirit me Malin e Zi. Si pas ti, Republika e Kosovës i ka 10.906 km katror dhe Komuna e Pejës i ka 603 km katror, aq sa i ka pasur më herët. Mustafa përmes një shkrimi në rrjetet sociale ka sqaruar se kufiri me Malin e Zi është në përputhje të plot me deklaratën e pavarësisë dhe pakon e Atisarit. Është shumë e qartë se pavarësia nuk është shpallur në bazë të hartave të viteve të 30-ta, të 40-ta apo të 50-ta të shekullit të kaluar, por mbi bazën e territorit që Kosova ka pasur në vijat kufitare me 31 dhjetor të vitit 1988, ka thënë ai me këtë rast. Deklaratat e vazhdueshme të kryeministrit Mustafa se Kosova nuk po e humb asnjë pëllëmb tokë nuk e bindin opozitën. Kreu i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se njerëz të pushtetit po përhapin propagandë për çështjen e demarkacionit. Ai paralajmëroi protest në kundërshtem të demarkacionit me Malin e Zi. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e mirëpret debatin e 3 gushtit për demarkacionin me Malin e Zi, derisa pret që deputetët dhe kryeministri të bindën se ky verzion i demarkacionit është i gabuar. Lideri i këtij subjekti Ramush Haradinaj tha se po rritet propaganda për përkraje të versionit të gabuar të vijës kufitare me Malin e Zi. E hetojmë që kryeministri Mustafa çarqet qeveritare, çarqet caktuame, po mundohen me çdo kusht me na bindë se është çështje e kryer. Dje e lçuni lajmë e thuse NATO e ka përmbyllë çështjen e kufirit Kosovë-Malizi. NATO nuk vendos kufi, nuk ka vendos kur NATO kufi, pra interesimi i kryeministrit ose i të tjerëve me bindë Kosovën se çdo gjë është e kotë, qoftë debati që është paralajmërue me 3 gusht, qoftë diskutimet që ndodhin publik apo mendimet e ekspertëve, është një farë dëshmie për panikën e tyre. Madje Haradinaj ka paralajmëruar protestin një nga format e kundërshtimit marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Protesta paqësore, qytetare, kundërshtimi qytetar i vazhdueshëm, ju e dini që protesta është mjet legjitim e i drejtë, kundërshtimi vërtet është serioz. Jam i habitur pse dhe shefat e partive ose kryeministri Mustafa po vonohet me ndryshu qëndrim. Debati është i mirë se do të vërtetohet ajo që ne e dimë dhe që Kosova po e dinë mo, gjendja faktike se Kosova ka humb territor. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës është subjekti më i zëshëm kundër marrëveshjes për shënjimin e vijës kufitare me Malin e Zi, të cilin kundërshtime kanë mbështetur edhe Nisma për Kosovën dhe vetvendosje. Kryeministri Isa Mustafa deklaroi se gjatë kësaj kohe të qeverisjes së tij është shënuar rritje ekonomike përkundër pengesave të vazhdueshme nga ana e opozitës dhe përballjes me gazin lotësjellës. Këto komente i bëri në takimin e Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, ku foli edhe për projekte konkrete zhvillimore. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se Kosova po shënon përparim në fushën e zhvillimit ekonomik. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik vuri në dukje sfidat dhe sukseset e qeverisë në këtë fushë. Ne presim që të kemi një rritje ekonomike për vitin e kaluar prej rreth 4%, që është rritja më e lartë në region, e cila
unë them se është arritë edhe përkundër dhunës, gurve, gasit të cilës, Molotovit, me cilët ne jemi ballafaquar në mënyrë shumë tashpër gjatë vitit me kaluar. Prandaj mund të them se kjo qeveri ka përcyer sfidat edhe është treguar suksesshëm në implementimin e agjendës ekonomike, por jo vetë, por zbashku me ju. Vitin e kaluar ne pashtu kemi arritë të absorbojmë rreth 324 milion euro investime tuaja direkte, që është një rritje dy herë më e madhe se sa një vit më parë. Dhe pashtu kemi një rritje edhe të kompanive me pronar investor të jashtë. Mirë po statistika tregojnë se edhe në periudhën janar-qershor të këtij viti ne kemi një rritje prej 36% kompanive me pronar të huaj. Dhe e që veç mas në gëzën eve është se kemi një shtim prej 31% bizniseve ku pronarët janë gratë, që është një faktor të për i rëndësishëm i politikave tona ekonomike dhe i synimeve tona ekonomike në bjusit kemi prezencë më të madhe të gruas në menajimin e bizniseve dhe në jetën ekonomike. Ndër arritjet e qeverisë pas kreut të ekzekutivit është hyrja në fuqi e MSA si dhe plani për ndërtimin e projektit Kosova e Re, përmes të cilit pritet të sigurohet furnizimi i rregullt me energji elektrike. Mustafa theksoi se investimet e radhës do të fokusohen në përmirësim të infrastrukturës dhe të reformat në prokurim publik. Është arritur që me gjykatën themelore të formohet divizione për zgjidhjen e konteksteve biznesore, që veç mas lehtëson kontestet që kemi me partner të jashtëm, është bërë unifikimi numër të regjistrit biznisit, po investohet mjaft shumë në infrastrukturën rrugore, tani jemi në projektet investimit edhe në infrastrukturën ekurudhore, sepse kemi siguruar pjesën dërmuset mjetër për rekonstruimin e kurudhës që do të lehtësojë edhe do të ulë kostët e biznisit, janë marë masë edhe për shtimin e buxhetit sa i përket financimeve të nevojshme për zonat ekonomike, asaj në Drenas, në Mitrovicë, në Shtime, në Suarek, tani është licencuar edhe Lipjani, dhe mendojmë që kemi kapacitetet për krahim edhe më shumë komunat përkatëse në infrastrukturën e këtyre zonave, në mjë që tërheqim sa më shumë investore. Kryeministri Mustafa rikujtoi se Kosova ka marrë vlerësim pozitiv nga Banka Botërore për kushtet e të bërit biznes. Nga nota 2.6 mori notën 4.6, nota maksimale ndërka që është 6. Ministri i Administratës Publike prezantoi raportin e sundimit të fizibilitetit për qeverisje elektronike, përmes të cilit synohet edhe reformimi i administratës publike. Ministri i Administratës Publike Majer Jakgjillar tha se me qeverisjen elektronike synohet rritja e transparencës si dhe përdorimi më efikas i mjeteve publike. Me lejoni fillimisht të theksoj se reformimi i administratës publike si ndër objektivat kryesore të qeverisë së Republikës së Kosovës është duke u realizuar edhe përmes qeverisjes elektronike. Gjithsesi përmes racionalizimit të proceseve administrative dhe digitalizimit të tyre. Me këtë synohet sigurimi i shërbimeve më cilësore. Normalisht tash nga këndështimi i Ministrisë së Financave barra bien pak që të mbështetin financiarisht iniciativat për të ardhmen në këtë sektor dhe më dëshiroj të siguroj edhe ministrin që është përgjegjës brenda qeverisë për aplikimin e platformave elektronike në gjithë sektor që do të trajtojmë me kujdes veçantë gjatë proceseve të ardhshme. Ndërsa ministri i Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Blerand Stavileci tha se qeverisja elektronike është bërë një domosdoshmëri e ditëve të sotme. Kontributi për zhvillimin e teknologjisë së informacionit dhe të komunikimeve elektronike në Kosovë varet si nga sektori privat, ashtu edhe nga sektori publik, si mundësues i një ambienti të favorshëm për zhvillim dhe njëkohësisht edhe vetë shfryzues dhe ofrues i shërbimeve të qeverisjes elektronike. Projekti për qeverisje digitale është mbështetur edhe nga Banka Botërore. Tri
33 gran nga Veriu dhe Jugu i Mitrovicës janë përfituese të granteve në vlerë prej 1.112.500 euro. Këto mjete u ndanë në kuadrë të projektit Mjedisi Biznesit në bështetës për gratë që fillojnë biznese në Veri dhe Jug të Mitrovicës të financuar nga zyra e BE-s në Kosovë. Fatmire Musa dhe Olga Ilic nga Mitrovica janë vetëm dy nga përfituesit e granteve dhe ato shprehen të kënaqura me këtë ndim, e cila do ndihmoj zhvillimin e biznesit të tyre. Me anë të këtyre granteve, grave do të mundësohet të zhvillojnë biznes, ka ajo që është më me rëndësishmja. Na si grad do të zhvillojnë kapacitetet tona biznesore dhe të të bëhemi të pavarura, e po në vetjesht dhe të përbrojmë familje tona. Me këtë projekt do të mundësot jo vetëm zhvillimi për gjithshëm në Veri, por edhe punësimi që është problem numër 1 në Mitrovicë. E kam fjallën për të dyja pjesët e qytetit dhe presë që gratë, duke shfrytzuar këtë mundësi të zhvillojnë akoma më shumë bizneset e tyre. Kryetari i Mitrovicës, Agim Bahtiri, ndërkaq premtoi se do të angazhohet edhe në të ardhmen që të siguroj donacionet e cilat do të përmisojnë jetën e qytetarve. Ne do të jemi të angazhuar në çdo herë, të pikë maksimale që të gjëshmë të grande të natur të dëshmë, që të më apërëmi që të parë të unë në njëzve si zëshërurit me pasit, për unë të dhe të arëm atë një grande. Koordinatori i projektit Kenan Beqiri thotë se këto grante janë shumë të rëndësishme për zhvillimin ekonomik e social të qytetarve të Mitrovicës. Më besoj se një element shumë i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik dhe ati social është padyshim edhe kjo që po kemë arritur se rezultat në ditët e sotme, ku 33 nga gratë kanë përfituar nga ky grant. Projekti Mjedisi i Biznesit mbështetës për gra që fillojnë biznesin e Veri dhe Jug të Mitrovicës është financuar nga zyra BE-s në Kosovë përmes programit për zhvillim rajonal të Bashkimit Evropian. Janë kryer të gjitha përgatitjet për edicionin e 35 të seminarit ndërkombëtar të gjuhës së tërësisë dhe kulturës shqiptare në Prishtinë. Drejtori i këtij seminari, Raman Paçarizi, bën të ditur se si vjet për herë të parë do të marrin pjesë edhe 20 arbresh të zarës. Organizatorët e edicionit të 35 të seminarit ndërkombëtar të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare në Prishtinë tashmë kanë publikuar programin për këtë vit, ku sesionet dhe kumtesat për gjuhësi do të kenë temë bosht varietetet e Shqipës në letërsi, konceptin e tjetrit në letërsinë shqipe, për derisa në kulturologji në fokus do të jenë media dhe kultura në epokën e internetit. Drejtori i këtij seminari, Rahman Paçarizi, thot se interesimi për të marrë pjesë në këtë edicion ishte shumë i madh, gjë që sipas tij ka krijuar vështirësi në përzgjedhjen e seminaristëve. Interesimi ka qenë jashtëzakonisht i madh, kemi pasur, të them, mjaft punë për zgjedhjen e kumtesave, për seleksionimin e ligjëratave dhe referimeve. Si edhe herat e tjera, kemi një interesim të jashtëzakonshëm, ndoshta më të madh se herat e tjera, të studentëve dhe studiuzve të huaj të cilët duan të ndjekin kurset e Shqipës, si vjet janë paraqitur gati 130 të tillë. Ndërkohë janë paraqitur edhe rreth 100 studiues shqiptar dhe të huaj për të paraqitur apo për të lexuar punimet e tyre gjatë këtij viti. Në këtë edicion do të organizohen edhe disa tryeza në të cilat do të ketë diskutime të rëndësishme rreth gjuhësisë dhe letërsisë shqipe. Si vjet do të kemi disa tryeza. Tryezat nga fusha e letërsisë do të jenë në 400 vjetorin e Shakespeare-it dhe të Cervantes-it, ndikimi i këtyre shkrimtarëve në letërsinë shqipe dhe letërsinë përgjithsisht, ndërkaq në fushën e gjuhësisë do të jenë gjithashtu dy tryeza, njëra do t'i kushtohet 100 vjetorit të botimit të veprës së Sosyrit dhe ndikimin e strukturalizmit Sosyrit në gjuhësi shqiptare, dhe tjetra do t'jetë po ashtu një 100 vjetor, por do t'jetë 100 vjetori i Komisisë Letrare të Shkodrës dhe impaktit që ky institucion ka pasur për Shqipën, për standardizimin e Shqipës dhe zhvillimin e Shqipës më tutje.
Pjesëmarrja e 20 arbëneshëve të Zarrës në edicionin e 35 të seminarit, sipas paqarizit, nënkupton se janë duke u bërë hapa të rëndësishëm drejt revitalizimit të arbënishtes së Zarrës. Ajo që mendoj që është e veçantë këtij seminari është që për herë të parë vinë për të marrë pjesë në mënyrë të organizuar në seminar një grup arbëneshës nga Zarra, të cilët do të vinë në mënyrë të organizuar, janë rreth 20 prej tyre dhe unë mendoj që kjo është një hap i rëndësishëm drejt në përpjekjet tona për revitalizimin e arbënishës ose të Shqipes nga komuniteti i arbëneshëve të Zarrës. Edicioni i 35 i seminarit ndërkombëtar të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare do të mbahet nga data 15 gusht në Prishtinë. Kosova për herë të parë në histori po i ndjen ethet e vërteta të pjesëmarrjes në një garë elitare sportive botërore siç është Olimpiada e Rios që nis më 5 gusht dhe në të cilën Kosova do të jetë pjesëmarrëse me 8 sportistë. Zyrtarët e Komitetit Olimpik të Kosovës mbajtën një konferencë për media në cilën dhanë detaje rreth pjesëmarrjes në Rio. Më shumë se një vit të gjysmë pas pranimit me të drejta të plota, Komiteti Olimpik i Kosovës do të dërgoj për herë të parë sportistët e vetë në lojrat olimpike verore që këtë vit zhvillohen në Rio. Kur kanë betur më shumë se 2 javë deri në fillimin e lojrave olimpike, Komiteti Olimpik i Kosovës prezantoj sot emrat e 8 sportistëve që do të bëjnë historinë moderne të sportit tonë, duke qenë të parët që paraqiten në lojra olimpike. Kjo tetëshe përbëhet nga gjudistët Majlinda Kelmendi e Nora Gjakova, atletët Musa Hajdari e Vjona Kryeziu, notarët Ljum Zhaveli e Rita Zeqiri, shenjtarja Urata Rama dhe ciklisti Qëndrim Guri. Kryetari Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, me rastin e prezentimit të sportistëve, tha se për ta do të jetë ndjenjë e jashtëzakonshme pjesëmarrja në Rio. Kjo ndjenjë, kjo emocion është jo vetëm të sportistët, trajnerët e tyre të cilët kanë mundësi tani të realizojnë ëndrat e tyre, por edhe të ne drejtuesit të sportit dhe besoj të çdo qytetar i Kosovës kudo që gjendet dhe punon. Për veçamrave të sportistëve që do të marrin pjesë në Olimpiadën në Rios, u bën publik edhe emrat e zyrtareve që do të kenë rolet e veçanta në prezantimin e Kosovës në Olimpiadë. Antari i Këshillit Ekzekutiv të Komitetit Olimpik, Eugen Saracini, do të jetë shefi misionit olimpik të Kosovës në Rio, dhe njeriu që do të udhëhecë tërë delegacionin e Kosovës në pjesëmarrjen historike. Saracini tha se tashmë janë përcaktuar të gjitha detajet. Atletët do të vendosen në fshatin olimpik, ku do të kenë kushtet për stërvitje, por edhe të qëndrimit. Arenat nuk do t'jen largë, do të të transporti prej fshatit është reguluar në atë mënyrë që sa më shpejt të arrijet në për arena pa mundime të mëdha. Pastaj çdo delegacion do të ketë mundësin që të parashtroj edhe kërkesat të tjera, mirë po duhet patur parasysh që është një masë madhe e atletve të cilët do të garojnë. Kështu që ne si udhëheqës të misionit do të kemi në situatë që të menaxhojmë gjitha këto lëvizje dhe shpesojmë se s'do të kemë kurrë problemi. Udhëtimet e sportistëve do të fillojnë nga 28 Korriku, kurse paraqitjet e para të sportistëve tanë në lojrat olimpike verore do të nisin nga 6, 7 dhe 8 gushti. Ky është edicioni 31 i lojrave olimpike verore, të cilat nisin me 5 dhe përfundojnë me 21 gusht. Me parashikimin e motit e përfundoj magazinën informative 21 Live News. Faleminderit që na ndoqët dhe mirëmbëjtje.